por po presim reflektimin sepse nuk është koha për të përdorur ndëshkimin, është koha për të gjetur mirë kuptimin dhe për të qenë gjithë shqiptarët mirë. Sigurisht ndëshkimi vjen më pas. Dhe në fund, për turizmin, unë besoj që ne kemi dhënë turizmit gjithçka. Gjithçka që është e arsyeshme të jepet në këtë situatë. I kemi shtyrë të gjitha detyrimet për këtë vit. S'ka asnjë detyrim për të paguar. Se dëgjoj këtë lehtësimet fiskale, çfarë lehtësimesh fiskale kur s'ka asnjë detyrim për të paguar. Kur të gjithë biznesit vogël i janë falur taksat. Çfarë lehtësimi fiskal më të madh ka se sa falja e plot e të gjitha detyrimet. Nuk kanë asnjë qindar për të paguar. Përfshirë këtu heqjen e kamat vonesave për energjinë elektrike. Pra janë shumë të mëdha që hiqen nga buxheti i shtetit, nga apo ai buxhet që kërkohet dhe mbështetje. Dhe ndërkohë, garancia sovrane, instrumenti i parë ka filluar të funksionojë dhe kompanitë që po përfitojnë prej saj shtohen dita ditës. Instrumenti i dytë ka hyrë në funksion vetëm në ditët e fundit dhe jemi të bindur që si një instrument për mbështetjen e turizmit, e fasonerive dhe e të gjithë ndërmarrjeve prodhuese për kapital qarkullues është i duhuri. Kështu që ne besojmë që goditja që ka marrë turizmi është reale, por mundësit që janë dhënë për të mbrojtur nga pasojat e kësaj goditje në një mas të madhe, jo në komplet, se pasaj do ishte luftë kjo do ishte pastaj rast për të rritur ekonominë, janë të përballueshme. Atëherë jemi duke parë dhe tjerë çfarë po bëjnë dhe do të shkojmë përpara për ta hapur sezonin, por me shumë kujdes.